Ndërkohë që më duhet të drejtojmë kryetarit të Komisionit të Ri dhe Prodhuesës Zot Pullumbi, dëshironi ta merrni fjalën? Okej, faleminderit. Relatorja, ju jeni regjistruar për diskutim, po nëse doni të shprehni si relatore për projekt ligji. Do t'i mbani të dyja në një? Okej, atëherë ju lutem do t'ju jap fjalën zonjës Sabaku dhe pastaj juve. Të nderuar koleg, ditët e fundit jemi njohur me një vendim i cili në fakt bëri shumë çudi. Me vendimin që qeveria shqiptare tashmë, përveç gjithë bizneseve tjera që kryen, ka filluar të bëhet edhe seksere trojash. Filloi të japi edhe leje ndërtimi për pronat publike, të cilat tashmë po jep për zhvillim. Në një vend normal, në një shtet normal, kjo do ishte një pikpyetje e madhe për të gjithë. Në një vënd ku, ashtu si e kemi diskutuar me ko dhe aty ku ndërtimi fatkeqësisht është kthyer në një biznes kryesor, ku pastrohen paratë e krimit organizuar, ku pastrohen paratë e korrupsionit, kjo ngrej një pikpyetje shumë të madhe. Duke pasur parasysh edhe dhënat që ofrohen për ekonominë këto ditë, por edhe për investimet e huaja, ku 22% e të gjithë investimet huaja direkte, sot shkojnë në sektorin e ndërtimit, që është kthyer sektori që pastron më shumë para, ka një pikpyetje të madhe të jashtëzakonshme se çfarë po ndodh me ndërtimin në Shqipëri. Kush është modeli ekonomik që sot po promovojmë, kush është modeli ekonomik që sot po nxisim dhe nga do të vijë rritja ekonomike për Shqipërinë. Pak vite më parë u krijua korporata e investimeve. Një korporat që shumë këtu nga ne e kundërshtuan dhe një korporat që besoi që në asnjë vend tjetër normal nuk kishte se si të funksiononte. Korporata e investimeve mbasi 4 vitesh mori vetëm paga dhe vegjetoi duke mos kryer asnjë shërbim. Pak javë më parë mori pothuajse 28 prona publike në pronësi të saj dhe 198.000 metra katror ndërtim. Këto prona publike, po njëkohësisht dhe këto institucione publike, sepse këto janë institucione publike, ka filluar korporata e investimeve pak nga pak t'i jap për t'i ndërtuar. A ka mundësi në një vend që ka një ekonomi që nuk prodhon, ku eksportet kanë qenë në një pikpyetje të jashtëzakonshme, duke pas parasysh faktin që sot kemi një zhvlerësim të euros, që kemi një model ekonomik që duhet nxiste rritje ekonomike, qeveria shqiptare të filloj dhe të marri aventura, të japi institucionet publike për zhvillim, të prishi zyra, të ndërtoj palate dhe të kthehet në një seksere ordinere pronash. Dhe të kthehet në një seksere e cila nuk ka qëllim ofrimin e të mirave publike, po sot ka qëllim dhënjen e pronave publike për zhvillim. A ka mundësi në një administratë publike e cila është çdo ditë e më e madhe në krahasim me përqindjen e popullsisë, me një popullsi që largohet, kjo qeveri të mendoj vetëm për zyra? Sa po erdhën pushtet në 2013-ën, diskutimi kryesor ishte ndërtimi i zyrave. Godina OSHE-s, godina pa fund të institucioneve të varësis, me fondet e rindërtimit, 20% ishim po godina dhe zyra, ndërkohë që tashmë kthehemi edhe në bërjen e biznesit, dhënien e biznesit të pronave publike me qera. Kjo që po ndodh me korporatën e investimeve nga njëra anë, por njëkohësisht dhe me prishjen e institucioneve publike dhe dhënien e këtyre godinave për ndërtime, për mua ka një pikpyetje shumë të madhe. Në një moment ku ne kur diskutojmë për korrupsionin, për një korrupsion endemik që sot prek 52% të popullsisë dhe 52% e popullsisë e konsiderojnë atë si një rrezik për sigurinë, qeveria fillon dhe ndërmerr aventura të tilla. A ka pak punë qeveria? A nuk ka boll punë me shpërndarjen e të mirave publike, me ofrimin e shërbimeve në arsim, në shëndetësi, por njëkohësisht dhe në shumë fusha të tjera që duhet kthehet kryeministri e një kryetar bashkie të prish ndërtesa publike, të jap leje ndërtimi? Çfarë modeli ekonomik po ndërtojmë? Nga do vi rritja e Shqipërisë? Bujqësia në 3 vitet e fundit ka qenë me
rritje zero si përqindje e produktit të brendshëm bruto. Në vitin 2023 bujqësia ra me 0.63%. Dhe rënja e bujqësis me 0.63%, rënja më e fort që nga vitin 1997, tregon që modeli ekonomik që ka Shqipëria sot nuk po prodhon, Shqipëria nuk po eksporton, si rezultati shvlerësimit të euros, tregu komplet dhe biznesi që lidhet me prodhimin fason, sot është një pikpytje të madhe, ku 175.000 punonjës janë duke dalë nga puna, dhe duke mbyllur dyert e bizneseve si rezultati parasë informale, dhe ne i hapim dyert një sektori abuziv, korruptiv, si ndërtimi në Tiranë. Mbi 1 milion metra katror ndërtim leje janë dhënë qytetin e Tiranës, vetëm në 5-6 vitet e fundit. Ndërkohë që bëhen gati dhe 200.000 metra katror ndërtim pronë publike, prishen, zyra, kadastre, agjensi pronash, universitete, drejtori arsimore, prishen për të ndërtuar pallate. Ky është shembulli i zhvillimit ekonomik në Shqipëri. Ky është shembulli që tërheq më shumë investimet huaja në Shqipëri. Shqipëria nuk merret se si mundet të diversifikojmë energjinë, se si mundet të kemi shfrytëzimin më të mirë të burimeve natyrore, se si mundet të rrisim eksportet. Po Shqipëria merret dhe shet një model ekonomik i cili nuk prodhon, që nuk ndikon në ekonomi, një model ekonomik i cili nuk sjell punësim dhe një model ekonomik i cili nxit dhe favorizon korrupsionin, pastrimin e parasë, atë për cilën fatkeqësisht e ka faqen e nxirr Shqipëria në gjithë raportet ndërkombëtare. Këto janë dy sfidat më të mëdha që ka sot ekonomia. Paraja informale, ekonomia informale që po pastrohet nëpërmjet biznesit ndërtimit, dhe që duke do të vazhdoj edhe me lojrat e fatit, që ka shkuar dhe ka penetruar deri në turizëm, dhe nga ana tjetër, shqetësimi që kemi sot për të gjithë sektorët e tjerë që janë pikpytja. Kemi 20% produktit brendshëm bruto që vjen nga turizmi. Është rritur turizmi, thonë zyrtarët e qeveritarët, po si po ndikon kjo në ekonomi? Apo rritet bujqësia si rezultati turizmit? Jo, përkundrazi, po bie. Apo rritet konsumi si rezultati turizmit? Jo, përkundrazi, po bie, sepse në pikun e turizmit vjet në gusht, konsumi ra me 0.63%, 65%. Çfarë po ndodh atëherë me ekonominë shqiptare? Çfarë po ndodh që nuk ka ekonomisë në botë, nuk ka model në botë që të shpjegoj se si mundet që të rriten numri i turistëve dhe mos japin ekonomi? Sepse modeli që sot kanë zgjedhur, ku një pjesë e madhe, rreth 90%, shkon vetëm tek 5% e popullsisë, tek ato që sot po ndërtojnë, po marrin kontrata koncesionesh, po marrin kontrata, po marrin tenderimet publike, pikërisht tek ato ku shkon pasuria nuk shpërndahet në të gjithë shtresat e tjera. Dhe ky korrupsioni i nivelit lartë, që fatkeqësisht vjen e bëhet me ligje këtu në parlament, që është shtrirë endemik në çdo qelizë, në çdo qelizë sot ekonomisë shqiptare, ka shëmbëlltyr më të mirë dhe ka formë më të mirë biznesin e ndërtimit, ku shkëlqen Bashkia e Tiranës, ku shkëlqen sigurisht ai që nuk do jepte asnjë leje ndërtimi dhe që sot është duke i marr frymën Tiranës, e po e mbyt Tiranën, jo vetëm me leje ndërtimi, po vret njëkohësisht çdo punonjës, çdo zyrtar, çdo individ stresës mesme me një rritje artificiale çmimesh që nuk shpjegohet as nga ekonomia, nuk shpjegohet as nga logjika thjesht matematike, po shpjegohet vetëm me pastrimin e parave dhe korrupsionin dhe pastrimin e parave ndërmjet sigurisht atyre me rekorde kriminale që sot po penetrojnë në ekonomi. Ligji i korporatës së investimeve nuk duhet kishte ekzistuar. Ligji i investitorëve strategjik nuk duhet kishin ekzistuar. Ligjet të cilat lidhen me sektor preferencial që prekin individ nuk duhet të ekzistojnë dhe as nuk duhet të jenë pjesë e diskutimit. Sepse kjo ligjbërja me porosi dhe ky korrupsioni me porosi që vjen e formalizohet këtu në parlament, fatkeqësisht e ka mbytur ekonominë dhe po prodhon këtë model sot shterp, ku të ardhurat e shqiptarëve janë sa 34% e të ardhurat e Bashkimit Evropian, por njëkohësisht janë të fundit në rajon në Ballkanin Perëndimor. Dhe kur flasim për procesin e integrimit, e kur flasim për diskutimet administratës publike, të avancimit në këtë proces,
ne harrojmë të themi që Shqipëria sot fatkeqësisht është e fundit përsa i përket treguzve për frymë të të ardhurave në Ballkanin Perëndimor, të pjesës së buxhetit që shkon për paga, për çështje sociale dhe dështon që të jetë pararoj në rajon pikërisht për këto element që lidhen me qytetarët. Pastaj çdo gjë tjetër është propagandë ditës. Këto fjalë të mëdha me Shqipërinë lider në rajon sigurisht janë vetëm në ëndrat e fantazitë qeveritarëve. Faleminderit. Faleminderit zonja Tabaku, fjalën e ka zonja Mirela Pitushit, përgatitën zoti Spall dhe zoti Kolçaku. Këtë kam përpara, në fakt, këtë më dha.